kemi përpara librin Metoda më e rrezikshme. Sofianat kanë përqyre gjithmonë sfidat. E ke nisur me përkthimet e shumë librave për fëmijë nga disa gjuhë në Shqip dhe tashi kalove te Metoda më e rrezikshme. Ishte një sfidë shumë e vështirë? Po, sepse nuk mund të bëshe nëse nuk do kisha gjithatë eksperiencën e ngritur për shumë vite në përkthim. Por edhe dëshirën dhe pasionin për temën e psikanalizës, e analizave ndryshme, psikologjisë, që ndodhi në mekanizmat e njeriu. Dhe ishte një sfidë që luftova që ta kisha dhe jam shumë e lumtur që ka dalë. Shumë shkurt. Kemi të bëjmë me një trekëndës, me një marrëdhënie shumë të veçantë dhe historinë në fushën e psikanalitikës. Po, ky trekëndës është Freud, ju dhe Sabina Shpilraj, një personazh i cili u erthua edhe me qëllim, por edhe nga koha, edhe shumë rrethana të tjera. Dhe shumë pak e din që në fakt Freudi nuk doli në dritë derisa Jungu e nxori në pat, e solli në institucione, por as Jungu nuk do dilte në dritë nëse nuk do testonte metodën e Freudit te Sabina Shpilraj, sepse Sabina që trajtohet shumë gjerë në këtë libër, ishte paciente, më pas e dashura e Jungu dhe kjo e bëri që figura e saj të lidhe më shumë me këtë pjesë se sa në fund për kontributin e saj si pedagoge. Po, sepse ula ca kohë në hije figura e Sabinës. Po, edhe me qëllim, si që thash, por edhe për fakt të kohës, edhe koha ishte, nuk ishte gati për të që... Për të nxjerë një grua në superfaqe, një grua mes dy kolozve normal të asaj fushë. Megjithatë, janë zbuluar disa dokumente, vonë, dorëshkrime, studime dhe letër këmbime, të cilat janë pjesë e librit, janë shumë interesante dhe ndihet... Me to kalon çdo emocion që kalon dhe Jungu, dhe Freudi, dhe Sabina Shpilraj, sidomos te pjesa e letër këmbimeve që janë të cituara nga origjinali. Sofiana, kë do falenderosh për gjithë të punë, sepse vete ke thënë që ishte një punë që doli e suksesshme, sepse ishte një punë e ekip. Po, dhe si John Kerr vetë, edhe grupi ynë i punës ishte po aq i madh. Ishte shumë bukur. Falenderoj së pari Natasha Pipivanin, redaktoren e Albasit, ai që më dha një shkollë tjetër duke bashkëpunuar së bashku. Pa të nuk do ishte ky projekt kaq i lartësuar. Do falenderoj Dorina Bashën, e cila gjithashtu punoi në redaktim dhe e bëri të mundur që libri të dilte dhe ta kemi sot këtu. Ju falenderoj zakonisht shumë. Falenderoj bashkëpunëtorët më pas, redaktorën shkencore Eralda Zhilla dhe recenzentin Dashamir Bërzulli. Dhe nga pjesa grafike që është po aq e rëndësishme, sidomos për mua, sidomos dhe ditët e sotme, arti grafik Eva Kukaleshin edhe Ela Lumani dhe në fund për artin e kopertinës që është tamam si që të e përfitura dhe akoma më bukur se me lamen. Dhe unë shpresoj që libri mos ketë asnjë gabim, sepse Medinës, Medina Mehmetit, nuk i zor se i kalojnë disa. Pra është një gjë shumë e bukur dhe unë do të thoja që është një libër që nuk është vetëm për lexuesin e specializuar, por është për çdo lexues i cili do doj të zbuloj jo vetëm historinë e këtyre tre kolozve, po dhe historinë brenda vetes vet, që ndodh me trupin ton, me ëndrat tona, me mendjen tonë. Kështu që ju ftojmë që ta bëni pjesë të bibliotekës suaj këtë libër. Dhe do shtoja diçka të fundit. Një gjë që është aq e rëndësishme është ardhja e këtij librit dhe pasuria në terminologjinë e psikanalizës dhe unë uroj, nëse autori vet uroj që të rikthehet prapë biseda psikanalitike në botë, unë uroj të krijohet kultura e vetreflektimit dhe e dëgjimit të dëgjuarit, që është zjarri i psikanalizës në midis lexuesve shqiptar. Faleminderit shumë Sofiana dhe uroj që të përkthesh dhe libra të tjerë po kaq të rëndësishëm. Dhe faleminderit Albas Media që më dhatë mundësinë të promovoj librin Metoda më e rrezikshme.